Sotë në salë më ngojnë të dy. Sotë në salë më ngojnë të dy. Ta janë dy miqtë e doktorit, Artur Kreka dhe Vasfi Aruni, të paruar qofshin. Edhe një fjalë do them. Luli, le partin që po çan, po djali im nuk është këtu. Unë i thash do vish, më tha do vi para dy ditësh, sot nuk është këtu. Se do të kenë thënë që djali do tashi ajo le partin që po ndan po na dhanë familjen. Prandaj po i bëj thirrje, po i bëj thirrje që a duhet të bashkohemi tani? Të bashkohet shumë bukur. Doktor, jam një fjallë të prekës, demokrati të korqës. Bravo. Doktor, të dua shumë. Urdhën,